Dua t'ju uroj gëzuar ditën e verës. Dua t'ja uroj qytetarëve gëzuar ditën e verës. Është një motiv më shumë për të pasur më shumë shpresë. Është një motiv më shumë për të qenë më shumë të lumtur dhe për të qenë më shumë të bindur se kjo është rruga për të bërë shtet më të fortë. Kjo është rruga për të bërë një Shqipëri më të mirë. Besoj e pat këtu në çadrat e këtij panajiri. Kjo është policia që duam dhe siç kemi bërë policinë, do bëjmë gjithë Shqipërinë. Me sa pasion dhe forcë kemi punuar për të bërë policinë e shtetit, kemi bërë dhe për ekonominë dhe për punësimin, shumë më shumë do bëjmë akoma në vazhdim. Ju faleminderit të gjithëve për mbështetjen, faleminderit dhe juve dhe dua të falenderoj çdo qytetar që na ka dhënë shpresë dhe besim gjatë gjithë kësaj kohe, duke i garantuar që kemi më shumë forcë, më shumë besim, më shumë fuqi për të ecur përpara për Shqipërinë që duam. Zotëri që ka mbetur pengë që nuk e realizova. Do të përqafosh mua? Çfarë të ka mbetur pengë që nuk e realizova? Faleminderit shumë. Ka mbetur ndonjë pengë që nuk e realizova gjatë këtyre viteve që është ministri i Brendshëm? Sot është dita verës dhe njerëzit kanë plot besim se gjërat do shkojnë më mirë në këtë vend. Shumë kemi bërë, shumë më shumë do bëjmë në vazhdim. Përkundër, shumë kemi për të humbur nëse kthehemi mbrapsh. Faleminderit. Do të rikthehet sërish ministri i Brendshëm, a e mendon?